Nëse i meriton dikush tënët, është nona jem. Good morning, mirëmëngjes, guten Morgen. Rein in die Dusche, frisch machen, heute ist ein sehr besonderer Tag. Sot është ditëlindja njerit më të rëndësishëm në jetën tem dhe du me bo të lumtur. Po për fillim na vim pak energji. Sot kom vendos me bo një bowl që ha shumë shpesh në Kosovë. Me karote, avokado, qëtyre s'di që ju thojnë, edhe ananas. Qyshini të e bo fort një farë kuzhinieri unë bo, ha? Të e pos parasysh se para 2 ditë vas vozesha me qitë. Po vetë jetesa e bën të mundshme. Për ndryshe këtu jam të e pregadit bowlin edhe në fund i qesëm për mi salmon. Ja qesëm edhe do sezam për zbukuri, do sos për mi, provoje e vetë, është shumë e shishme. Wir waren auf jeden Fall ready, dann haben wir noch ein paar Fotos auf spontan geschossen. Këtu fillon e vërtet pse e bona këtë video. Mendova nonës me marrë disa gjana të vogël, gjana që i duen dhe gjana që e gëzojnë. Po prapë e dim që kur s'kena me mujt m'ja u kthy nonave që na kanë dhënë të jetën. As dhurata, as pare. Po çka na mujna m'ja dhënë një buzëqeshje çdo ditë. Se në fakt nona është dhurata më e madhe që e kemi na. Vlerësone çdo ditë, unë jam shumë falendërues që e kam në jetë, të dua shumë.